Bia, please. Touch man. Hajde. Patjetër. Bia, keni sekondë, lutem? Faleminderit. Okej, unë të kam respektu shumë, ha? Po ku janë? Gabi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Po, po, kur? Po, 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 po. Mish, po, po. Po, mos tani. Pulës. Uh, kush po na mungon? Toni. Toni! Toni! Shkurta, thirre be Tonin të lutem. Okej. A ke mundësi Tonin diku? Ku është Toni? Po. Faleminderit shumë. I falenderojmë edhe qytetarët të Kosovës. Okej. Po shkojmë me dhoma e gjumit. Aty ku duhet më e pastër me qenë, besoj që ja nis edhe ashtu ka pas dëshirë dhe Kushtrimi, që nga fillimi, Kushtrimi dhe Benita, dhoma e gjumit. Të lutem, faleminderit shumë. Ë, në oborr, kuptohet, Arditi dhe Edi. Rregull? Faleminderit shumë. I dura qofsh. Eliona dhe Hygi, unë mendoj që janë më të, më të mirë. Ka dashë edhe Eliona vetë, jo që unë kam, e kam pytur. Meqenëse ajo s'më ka pytur mu. Në kuzhinë, Sasa, Toni, Labi, unë, herë pas here, Jasmina, Alba, Klodi. Pse ma shumë? Dëgjoni. Jo, jo, më fal. Pse ma shumë? Sepse kuzhina është katastrofale. Kush është në gatim me kushtel? Uh, unë mendoj që s'paku që to beturina të jenë patjetër. Unë e kom vet, unë kom kujtu se edhe kjo ka qenë shumë mirë kuzhinë, me la pjata, po s'ka dash. Po, rregull e ka tharë, rregull, okej. Tani, a e në rregull deri këtu? Falë që ata? Vesh kush gatun, kush fshin. Po, e ndajmë ne, jemi këtu. Okej. Unë e di kuzhinën, ti e din kuzhinën, Toni e din kuzhinën, Fjolla, më fal, edhe Fjolla, harova. 7. Fjolla, po, harova, Fjolla, kuzhinë. Po, po, ka nevojë. 2, 2, 2, 2. 7 veta në kuzhinë, 4 vakte ushqimore, plus... Ja, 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 më fal, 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 falni. A, a mujt të flas tani ju vazhdoni? Faleminderit shumë. Edhe unë të dua shumë. Bia dhe Labinoti. Make up. E në rregull. Ashtu folni, atin ka pak anglisht edhe musi shqip. Shkurta edhe Ludo. Këtu. Jo. Ku është Ludo? Po. Jo. Po. Fal? Po. Për të punë të shpis, Për të punë të shpis, prit se ka dhe diçka. Do që, të lutem. Respekto kapitenin. A ka mundësi vetëm 2 sekonda të lutem? Farë, po. Tash, nëse ka mundësi t'ja nisim, dhe mbrëmje. Edhe pjesë e punëve shpis. Një sekond. Një sekond. A ka mundësi t'ja nisim apo jo? Kushtrim, po. Mundësisht. Mundësisht. Ashtu si kam respektuar dhe unë, besoj që kam respektuar. Alba. Mos tani. Vetëm parashikimi juaj për kësaj jave, demaskimi tre personave tjerë në lojë. Ato e di unë. Edhe ti. Pastrimi i po. shtëpisë, demaskimi i tre personazheve në lojë, pjesë e pastrimit. Lundrim, a ka mundësi t'ia nisim pak? Pak. Pastrim. Qa, u çova unë. Këtë që kam një pjesë. Faleminderit shumë. Natën e mirë, ciao ciao. A është Daria e bukur? A është Daria e mirë? Po. A t'ia nisim Jasmina, unë e kreq këto, t'i pastrojmë.